quhem Adelina. I kam 13 vjet dhe shkoj në klasën e 6. Pasioni im i madh është të bëhem frizere. Që 8 vjet jam kthyer nga Gjermania, unë ka lindur dhe jetuar 4 vjet. Dëshira ime është që kur të vjen koha për martesë, burri im të jetë nga një shtet perëndimor. Kjo është sepse unë dua që të jetoj një jetë të lumtur, pa xhelozi dhe pa ndalesa. Dhe nuk besoj që do të mund të kem këtë edhe në Kosovë.